Am përfituar në 200 fermerë. Në vitin 2021, kur u fut skema e naftës falas për fermerën në bujqësi, ne patëm 220 fermerë që aplikuan dhe përfituan 100% të subvencion, kurse për vitin 2022, numëri fermerëve gati u dyfishua dhe shkoi në 400 fermerë që e përfituan këtë skemë. Po kështu në vitin 2022 është futur për të parë dhe skema e mbjelljes së grurit mbi 1 hektar, ku ne patëm 24 fermerë që aplikuan dhe përfituan këtë skemë. Si dhe skemën e mbjelljes bimë medicinale mbi 1 hektar, që ne patëm 6 fermerë që aplikuan dhe përfituan këtë skemë. Për vitin 2023, që jemi aktualisht, interesimi fermerëve për skemat është përsëri i lartë. Ne për ditë marrim me 10 pyetje nga fermerët, kur do fillojnë skemat, e pyetjet kësaj natyre. Po kështu, për herë të parë si vit është rrisi futja e aplikimit për NIP fermeri në portalin e Albania, dhe fermerët janë të interesuar për të asistuar në platformën e Albania për të pajisur me NIP fermeri, i cili është një kusht bazë për të aplikuar si në skemat kombëtare ashtu dhe të ekipartë. Një diçka tepër interesante këtu mes fermerëve të Pogradecit është fakti se ata janë të grupuar në shoqatën e tyre të fermerëve. Dhe zoti Lavdrim Çelat është kryetar i kësaj shoqate. Ne jemi shoqata e fermerëve Stropsk quhemi dhe e ri regjistruar në gjukatën e Tiranës dhe Pogradecit. Ne jemi krijuar në vitin 99 si shoqatë e parë në rreth në Pogradecit. Cilat ishin ato arsyet që u bën juve të bashkoheni? Neve bashkimi jon ka ardhur domosdoshmëria, cilat është edhe sot që duhet jemi akoma më të bashkuar. Parashyje se ne kemi marrë, domethënë kemi bashkëpunuar me shumë projekte që kemi marrë blegtori për të ulur varfërinë, për zbutjen e varfërisë në fshatin ton, duke marrë lop, duke marrë dele, duke marrë dhi, duke marrë desh për përmirësim rastësor të blegtorisë. Është një ecuri shumë e mirë, të gjitha me radhë, edhe pam këtë duke grumbulluar dhe qumshin në bazhot e të gjitha me radhë që kishim një bazhon në fshatin ton. Njëkohësisht, neve bashkëpunojmë si shoqat për të gjitha këto punime që bëhen në pemtari, vreshtari. Fshati jonë ka më shumë vreshtari dhe pemtari. Sot për shumë ka filluar fushata e krastitjes të rrushit, të mollëve. Të gjitha se koha është temperaturë shumë e përshtatshme për të bërë këto. Mbas përfundimit të kësaj duhet bërë sipërkatja me pastë bordolesë ose gurshkadi. Cilat janë disa nga objektivat e shoqatës tuaj për të ardhmen? Neve kemi objektiva mjaft të mëdha, po kemi edhe një ngadalshmëri. Për arsye qoftë nga pushteti lokal, qoftë nga gjitha që nuk po e gjejmë atë vetveten ton. Ne duhet çdo fshat duhet të ketë magazinat e grumbullimit të fruta perimeve. Në rast se nuk kemi magazinat grumbullimit të fruta perimeve, është vështirë. Shteti i jep lek, azhëbëraja i jep lek për këto, mirë po ne nuk po e gjejmë për arsye të vendit, se ku mund të bëjmë e ku mund të kemi. Neve në shoqatën tonë në fillim kemi patur 146 familje, antar të shoqatës. Tani, pe 4-5 vjetësh ne jemi në rënje. Arsyet, jo pse nuk duan, po në ka ikur rinia. Pleqtë më smundin do të që të vinë të punë bashkëpunojnë me ne, dhe kjo është ajo një disfate që ne kemi pësuar. Me gjitha të ne i punojmë në 4 fshatra, në Dardhas, Stropsk, Leshnic, Çerradh. Bëhemi gati 80 e ca familje që jemi janë të shoqat e prapë. Por është në rënje, nuk mund të themi që është ajo rini, që rini nuk gjenë më të vitë të punojë. Të bëj punë, të shikoj punën e tia, blegtorinë e tia, të shikoj vreshtarinë e tia, të shikoj gjitha këto. Ju falenderoj. Faleminderit juve. Bexhet Çela është një banor i fshatit Stropsk këtu në Pogradec, është kënaqësi ta takoj, është 92 vjeç, por e kemi gjetur këtu në këtë vresh duke punuar. Unë punoj çdo ditë dhe pa punë më mërzitem shumë kur nuk gjej punë. Nga kohë e keqe ose nga qafë, dhe kam qef, sidomos frutikulturën, që kam punuar 3 vjet me radhë në atë kone kooperativës, po profesioni imi është bari. Bari dashuruari imi e delja. Kështu është puna e kësaj.
Koa ka ardhur sot që ato mësi kemi personalisti që duhet i kishim, sepse ikë në djemë të tëtëri, kemi tërë të ikur, dhe kemi mbetur me këto vreshtë, me këto gjera, këtu meremi, ngrysemi. Me frutikulturë, me shumë, se këj fshat, është vetëm i frutikulturës gati 80%. Këtu është lafi këture gjerave. Dhe unë si 92 që jam, akoma nuk mi hiqet ajo dashuria ime nga frutikultura, që kam punuar 3 vjetë në atë kohë, dhe nga blektoria që nuk e mbaj dot, se ajo do tjerë njerëz ta mbash sepse do kalabalek tjerë që të fshtjellin bazë ushqimore të jellin ato. Dhe kam betur vetë se i kam në Amerikë, në Itali, në Gjermani, kam mbushur gjithë botën me njerëz. Qatë të temë tjetër. Për të rinjë të etasishme, mendimi im ishte që të ishin një qikë më të dashur për bujqësinë. Sepse edhe bujqësia është një gjë që mban gjallë një botë të tërë, vetëm në edhe duhen të gjitha gjërat, po bujqësia është një gjë që me të rrohet, me të ka, dhe zhvillimi që ka ardhur si për gjitha lloje-llojet, si në vreshtarinë, si në molla, si në qershira, si në gjë që unë mbaj mend në një kohë kur babai tim ka qenë diçka, me rak për këtyre nuk gjente fidaniste. Se shërton të një kumbë, një gjëtë egrë të avin të butë. I vini nga Macedonia, filizat që i shërton të, kurse sot ka një zhvillim të math në bujqësi. Si vresht, si pëmë teore, si gjë. Dhe ne kemi një fshat që 80% rronë me vreshtari dhe fritikulturë. Pëmë, molë, qërshit, ajë shumë sa nuk thot njeri më angre rushin, nuk thot njeri më angre qërshin, nuk thot njeri pa pojak, pa këshil dhe nuk dëgjojmë në njeri tjetëri të themi që të temë ka në angur rusht. Ajë bolle ka këtu në këtë vend, në këtë fshat. Dhe kështenja është akoma rreth e rreth kësaj punës. Mund të quhet në gjuhë tjetër operacion. Dhe ashtu si do të punosh, ashtu do të rezultoj dhe prodhimi dhe gjithë tjerat. Dhe cilësia sidomos. Dhe krahasitja e qershisë tani fillon nga muaji janar, shkurt, dhe përfundon, dhe me thënë, brenda këtyre dy muajve. Se po filloj pastaj të rritet të sythi, nuk duhet të krahasitim me. Ne duhet të rallojmë se duke bërë një rallim të mirë do kemi dhe një cilësi të mirë. Plus shërbimeve të tjera flas. Po kjo është një nga gjërat kryesore krastitja. Se kur është e ralluar, domethënë ka hapësirë, hyn drita, hyn ilaçet që do spërkatim, domethënë kap në të tëra drejtimet. Dhe kjo pastaj bën atë që të ketë cilësinë të mirë. Konkretisht kjo këtu, konkretisht këtu ne do ndërhyjmë, domethënë do heqim këtë. Heqim dhe degat që janë të lodhura që kanë prodhuar një vit më parë. Do lejmë degat e holla, se ato janë të reja dhe japin dhe prodhimtari më shumë, japin dhe cilësi më shumë. Është domosdoshmëri, do me thënë që të ketë dritë në tëra drejtime të kapi djeli. Të përbëja të? Këtu desha të heqë këte, është e vjetër, jo se nuk prodhon, po cilësia e prodhimit të kësaj do jetë midobët. Edhe hiqet kjo e vjetra që ka prodhuar vitin e kaluar dhe lijen këto të tjera të hollat. Njëkohësisht edhe rallohet, ja, si bëhet hapësira këtu hapet, krijon hapësirë. Këshilla ime është kjo, sidomos për krahasitjen duhet vlerësuar shumë, domethënë duhet vlerësuar. Nuk duhet futur në krahasitje çdo lloj. Hajde merr një aty që ka nevojë për para, ta futim dhe të krahasitit. Duhet specialist i mirëfillt. Ai e di domethënë cilat duhet hequr, cilat duhet lënë, sa duhet prerë, sa duhet. Cila është degë prodhimi, cila është degë, do me thënë, për vegetacion.
Aktualisht fermerët e Pogradecit po merre me mbjelljen e pemë fruktore. Deri tani janë mbjellur rreth 6 hektar pemë fruktore, kryesisht arror, si argë, shtenjë, lajthi, por edhe druhë të tjera fruktore. Gjithashtu, me krasitjen e pemë fruktore, krasitja e vreshtit akoma nuk ka filluar për zonën tonë, po pritet të fillojë me rritjen e temperaturave të motit. Po kështu, gjatë muajit dhjetor të 2022-shit, fermerët u morën konkretisht me kullimet, pasi që një vit i jashtëzakonshëm nga shirat e tepërt, krahasuar me vitet e tjera. Mirë po. Për shtashme për pemë fruktore, për qershin kryesisht. Qershin e për mollën që bëm kemi në sipërfaqe. Tash kemi mbjellim kulturat të tjera pasaj. Që kemi mbjellim patate, mbjellim misër, fasulje. I kemi nga tëra prodhimet. Juve si keni dalë zakonisht vitet e tjera për shembull nga prodhimet? Po si varet se vitet nga vitet si shkojnë. Si e shtregu, tash ne nuk i shesim për shembull, ne shesim privat vini merë. Vinë furgonat që i marin, edhe janë privat, nuk janë të detyruar të marrin. S'ka grumbullim, pikë grumbullimi nuk ka. Po ama juve jeni të bashkuar si fermer në një shoqatë. Sa ndikon shoqata tek juve për të realizuar ato qëllimet që keni ju në bujësi? Shoqata ndihmon atë tash pa shoqatë. Kështu vetë me shoqatë do vazhdojmë. Se pa shoqatë nuk të një njëri. Edhe kur jeni të bashkuar zëresh më i fuqishëm. Fuqishëm të do ditë. E tregu kur vjen që vin tregëtarët, si shoqatë japin çmimin, që i transport i tregtojmë neve. Me anë shoqatës i bëjmë këto. Ajo që më bën përshtypje këtu është zona tejet e bukur, po të dalësh nga ana tjetër shikon fshatin, po të hypesh majt kodrave shikon liçen e Pogradecit, një zonë e bekuar nga natyra. Natyra këtu është më mirë, ajri më i pastër. Liçeni këtu afër, rezervuar. Rezervuar, tani kemi rezervuar për vaditje me tera i kemi. E keni të zgjidhur problemin e vaditjes? Kemi zgjidhur problemin e vaditjes, vaditim ne, kemi tokatën në ujë. Të gjithë ju që keni kaluar qafë në Ploqës për të shkuar në drejtim të Korçës, keni parë pikrisht në këtë zonë njerëz, fermerë të cilët shesin qershitë e tyre. Pasi është prodhimi i tyre bio, është ndër prodhuesit më të mëdhenj, siç e thamë, Pogradeci për qershin, dhe këta janë kultivues të jashtëzakonshëm të këtij fruti, mjaft të kërkuar në fillim të verës. Dhe jam pikrisht këtu me zotin Tomor Çela, i cili është njëri nga fermerët e kësaj zone edhe ky antar i shoqatës. Sa ka vlerëtur për juve Tomor bashkimi, si thua, i interesave të këtyre fermerëve për të patur një zë më të fuqishëm për të kërkuar diçka që juve e doni, diçka që juve e kërkoni? Ne jemi bashkuar si shoqatë për të përmirësuar shitjen dhe tregun e pemtarisë dhe frutikulturës. Sepse zona ka shumë pemtari. Zona ka pemtari, vreshtari, dhe gjitha këto jemi munduar me anë të shoqatës të kryetarit tonë, Ladit Çela, për të gjetur një treg shitje. Dhe në fakt, a keni patur rezultate në kërkimin e tregut? Në vitet e kaluara, thënë. Në vitet e kaluara, po ka 2-3 vjet që tregu është, ka shumë vështirësi, qoftë në frutikulturë, qoftë në vreshtari. Juve si familje fermere, sa si përfaqe të tokë keni dhe me çfarë keni të mbjellë, me çfarë pemë shfrutore, qershi apo edhe pemë tjera? Ne kemi 5 dylym qershi dhe 2 dylym vreshtari. Qershi ne kemi hequr nga pak, vreshtaria ka patur çik probleme këto 2 vjet. Është zonë me shumë traditë në vreshtari, në prodhimin e verës, rakisë. Po, fshati jon ka qenë që në kohë 50-60 vjet për vreshtari. Për verë, raki, nga të gjitha llojet. Vreshtet kanë që në kohën e sistemit, në kohën e kooperativës janë bërë vresht,
Ne i kemi ndryshuar tani, kemi vend të reja. Si dhe të zbatohet sakt të skema e mbjelljes për çdo lloj kultivari që fermerët janë të interesuar të mbjellin. Gjithashtu do të thosha edhe për problemin e analizës së tokave. Është një problem pasi fermerët kanë shumë të pakët që e kryejnë këtë analizë. E kjo sjell si rezultat të mos kompensimin që bëhen me plera kimike nga ana e fermerëve, të munges elementëve në tokë. Për këtë arsye, në disa kultura bujësore, si në drufërtor ose perime, shfaqen dhe sëmundje të ndryshme si rezultati munges të këtyre elementëve. Konkretisht, për zonën tonë dhe më gjerë, vitet e fundit është përhapur një sëmundje që quhet bitter pit, ose pikëzim i kafe i mollës, i cili ulë cilësinë e mollës dhe deri në dëmtim të sasisë prodhimit, sidomos në kohën e ruajtjes në magazinat zakonshme, edhe në magazinat frigoriferike. Si pas studimeve të fundit, ka dalë që kjo smundje vjen si rezultati mungesës kalciumit e asimilushëm nga bima në tokë. Prandaj fermerët për ta eliminuar këtë, mund të përdorin plera kimike me përmbajtje të kalciumit, si dhe të mikroelementeve të tjerë, si bor, mangan, magnez e të tjera. Në fund të këtij emisioni, të nderuar shikues, jam përsëri me zotin Lavdrim Çela, i cili është kryetari i shoqatës së fermerëve Stropsk, por dhe më gjerë. Në fund të këtij emisioni, lutem, cili do të ishte një mesazh i juaj, Lavdrim, dërguar fermerëve, jo vetëm të shoqatës tuaj, por gjithë fermerëve të Pogradecit? Ne ju bëjmë thirrje gjithë fermerëve të rrethit Pogradecit, pa përjashtuar se është antarshoqate, nuk është antarshoqate. U bëjmë thirrje për zbatimin e kalendarit të krasitjeve pranverore, të spërkatjeve të gjitha. Dhe këto duhet i zbatojnë me pikë mëmri dhe në kohën